Kapaciteti energjetik i vendit nuk do të jetë vetëm produkti i energjisë prodhuar në kaskadën e Drinit, nga hidrocentralet private apo edhe nga disa kompani fotovoltaike që prodhojnë një sasi të pakët energjisë. Ministria e Përgjithshme e Energjisë tragoi se 17 kompani shfaqën interes për ankandin mbi impianteve eolike dhe vetëm 6 prej tyre kalojnë në fazën e 2. Bëtë fjalë për energjinë në nga erë. Kanë qënë 17 aplikime nga kompani kryesisht ndërkomtare, por edhe me gjisa element të konsorsumeve ku ka edhe kompani shqiptare. Kjo është faza parë dhe gjeshtë kompani të fituse të kësaj faze, të cilat kanë dalë pas një proces si shumë të gjatë përësimi, janë Total Eren, kompani uh, franceze, Verbund, kompani gjermane, Voltalia, kompani franceze, uh, Eximiatrim Holding, kompani turke, Ajen dhe salilari kompani turke dhe shqiptare konsorsum dhe Guris Morgan Energy një tjetër kompani turke. Uh, të gjitha kompanit janë kompani me uh, eksperiencë të gjatë në prodhimin e energjisë uh, nga burimet e rinovushme, janë kompani të cilat zotrojnë parqe energetike, qofshin këto solar apo qofshin këto uh, eolike, dhe ne ime shumë të sigur që kanë edhe kapacitetet financiare për ta përbaluar këtë investim, por duke mos arruar që dy partire tanë në këtë projekt janë Bergji dhe Seko, të cilët do të ofrojnë edhe mundësin e kreditimit të këtyre projekteve. Kreu i Ministrisë Energjetikës sqaroi dhe rezultatet e deri tanishme në realizimin e investimeve në fushën e prodhimit të energjisë nga panelet diellore, duke përmendur se domos investimet e rëndësishme në Karvastad dhe Spital, që si ku ndërtha, janë në procesin e punimeve në teren dhe plotësimin e dokumentacionit. Interesi publik për furnizimin me fashat konsumit e energjis bëri që në takimin me gazetarët të sjaroj dhe fasha e rejë energjis 800 kW, si dhe nevoja që ka qeveria për aplikimin e kësaj fasha për të siguruar kursimin e energjis elektrik. Nga të gjithë analizat tona, Prej 1.090.000 abonentesh, pra kontratash që oshe ja ka, 20.000 familje janë ato që e kalojnë uh, limitin e 800 kWh. Por sënimi i fashës 800 kWh është pikërisht kursimi. Dhe në fashën 800 kWh nuk e kemi vendosur vetëm mbi parimin se sa familje konsumojnë 800 kWh, por dhe mbi parimin se qëfar mbulojnë këto dhe. 800 kilovator. Shqipëria si dhe vendet e rajonit të Evropës ndodhen përballë një krize të paparrt të rritjes çmimit të energjisë elektrike, për të cilën ka shpenzuar deri tani për 11 muaj rreth 400 milionë euro, duke blerë në trek energjinë në munguar.